duke patur parasysh që New Yorku ku jeton ai është 6 orë pas Evropës pra. Ndërkohë jemi në raundin e tretë të saj. Sapo ka filluar një ndeshje e cila na dhuron emocione në disa momente. Një ndeshje interesante me goditje, shikoni e ka marrë veten si shtash vetëm në raundin e parë u duk një fare përsie e dukshme e boksirit të ri i cili debuton sonte që është Tose Fali ndërsa Justin Menzi ja tani ka zënë qoshin e ringut në qoshin blu nuk mbulohet shumë madje mbulohet vetëm kur afrohet gjithsesi ka kthyer disi në mënyrë amatoreske shpinën edhe kundështari i tij nuk është se përfiton shumë nga gazetësi përgjigjet lëshon një uppercut me të djathtën ja një dyshe e tij punon në larg me të majtë djathtë përsëri është ai duket që ka një eksperiencë më të madhe nga mënyra se si lufton është mundohet shpeshherë të uli krahët dhe të mbrohet nëpërmjet të lëkundjeve majtas djathtas të trungut çka është tipar i boksierëve me eksperiencë që kërkon një farë niveli të mirë farë eksperiencës ti por nuk është se ka një bilanç të mirë si thash ka vetëm 5 fitore dhe 13 humbje por është një boksier i cili ndeshet pothuajse javë për javë në boks pra një boksier shumë aktiv në këto vite kohët e fundit janë disa boksier që kanë karakteristikë që ndeshen shpesh njëri me tjetri pra janë boksier që zhvillojnë shumë ndeshje pavarësisht sa unë basin por në përgjithësi këta janë boksier të cilët unë basin por janë dinjitos në lojën e tyre ndeshen me boksier nivellit lartë dhe i kushtojnë rëndësi kundërshtarit. Shikoni se sa bukur përgjigjet në 2-3 goditje McKenzie pa Justin Menzi. Ndërkohë tashti është kundërshtari Ali, por ka rënë gongu. Dhe të dy boksierë shkojnë në këndet e tyre. Këtu jemi tek Ali. 4 rounds of this one. 4 rounds in the next, 6 rounds in the next 2 and then 8 rounds in the last. No idea. Regjia gjithmonë e jep në plan të parë në këndin e kuq boksierin Tose Fali. Është momenti i takimit të duarve, për arsye se është raundi i fundit i ndeshjes, gjithnjë boksierët në raundin e 4, në raundin e fundit të tyre takojnë në dorezat. Është si shenjë e rregullore e boksit të profesionistëve pra. Ndërkohë përsëri është Menzi. Duket se herë është më aktiv debutuesi, siç është në këtë rast ku jep goditje seriale ndërsa mbrohet me parakrahat mirë. Menzi. Ja, Ali mundohet të afrohet. Jep seri goditjesh. Por ja, një uppercut i bukur, është si themi ne, lëshon pak por të sakta. Justin Menzi. Ndërsa debutuesi duke qenë më i ri më me pak eksperiencë, lëshon më shumë goditje, por pjesa dërmuese e tyre nuk kanë pikë. Është një luftë, pra një luftim ndërmjet një veterani dhe një
fillestari. Ja shikoni vazhdon ta mbaj në në goditje të vazhdueshme, ndërsa Justin Menzi mbrohet. Është, mund të themi që boksi në në Britaninë e Madhe, në sidomos në Angli, është një sport të shumë i preferuar. Natyrisht është adheu i këtij sporti. Këtu lindi boksi profesionist për herë të parë në fundin e shekullit të 17 dhe fillimin e shekullit të 18, pra. Janë edhe rregulloret kryesore. Shikoni se ç'bën. Filloi tashmë show McKenzie, boksieri me ngjyrë, i ka hulur komplet duar tashmë, kur do kemi hyrë në minutën e fundit. Duket që ka një kundërshtar i cili, si thua, nuk tregoi ndonjë epërsi të dukshme në këtë debutim të parë. Mendohet se do ishte i ri dhe do ta fitonte shpejt ndeshjen pastër. Është ai që godet më shumë, Ali, i cili ka qenë më aktiv gjatë gjithë ndeshjes, ka qenë më në qendër të ringut, e ka kërkuar më shumë luftimin, ka realizuar më shumë goditje, pavarësisht se shumica e tyre nuk kanë qenë goditje të pastra. Kemi çastet e fundit kur pritet Bjergongo dhe ra. Përqafohen dhe mbyllet kështu, pra, të nderuar të rrezikues, live nga Londra. Tibo dhe Oversport na bën të mundur këtë natë boksi sonte. Në York Hall, pamje e salës. Dhe do të mësojmë fituesin, apo më mirë të themi rezultatin e ndeshjes parë. Nuk mund të themi fituesin, sepse ndeshja mund të përfundojë edhe në barazim. Por rezultatin. Ajo është mbyllur me kohë të plot, pra, me pik, çka është detyra e tre gjyqtarve ansor që të japin vendimin sipas rregullores. Këshillohet arbitri i ringut me kryesorin, me anunciatorin e ringut, pra, dhe do të mësojmë vetëm rezultatin dhe të kalojmë me njerë tek ndeshja e dytë. E 39 me 37 përfundoi ndeshja. Pra, tre raunde i ja dhënë Ali, i cili shpallet kështu fitues i ndeshjes së parë me pikë, dhe një raund kundërshtarit. Kjo duket nga mënyra e pikëve, 39-37 është rezultati i saj, ku fitues është pikërisht ky boksieri i ri, Tozif Ali. Ka përfunduar kështu, të nderuar të rishikues, pra ndeshja e parë për kategorinë welterweight, 147 pound ose 67 kg. Dhe anunciatori do ta njoftoj tashmë rezultatin, ose më mirë do na ftoj në ring dyshen tjetër, që duhet të jetë ajo ndërmjet të dy britanikëve të tjerë. Do të jenë Kirk Stevens dhe Joseph Abercrombie. Thank you.
making his way to the ring, Kirk Stevens, njofton anunciatori i ringut, pra pikërisht ky është djaloshi që del në këtë rast. Kirk Stevens. Janë ndeshjet e të kaluara. Është një boksier 37 vjeçar. 33 vjeçar, më falni. Ja ka zënë këndin blu. Tashmë do ftoj kundërshtarin e tij. Pra është Joseph Abercrombie. Abercrombie. Është boksier debutues edhe ky. Nëse Kirk Stevens ka 3 ndeshje, 1 fitore, 2 humbje. Profesionist nga viti 2022, 33 vjeçari. Joseph Abercrombie është një boksier që debuton sonte në boksin profesionist, por ai është një ish boksier i kafazit, pra i MMA, ka boksuar në MMA edhe si amator dhe si profesionist. Nga viti 2008-2009 ka zhvilluar pra në Mixed Martial Art 4 ndeshje, 3 fitore, 1 humbje, dhe pastaj kaluar në profesionist në vitet 2010-2011, ku ka zhvilluar 5 ndeshje, edhe këtu si 4 fitore, 1 humbje. Pra është një boksier që ka bërë deri tani Mixed Martial Art, dhe ka pas pra dhe tani ka kaluar në boks. Ai ka një nofkë Abercrombie Jiu-Jitsu, që është lloji i sportit që ka bërë në MMA. Janë sportet luftarake, pra shpesh boksierë që kanë zhvilluar sporte luftarake të tjera, K1 ose Jiu-Jitsu e të tjera sporte pra kombative ose luftarake, kalojnë në boks. Ja, ky është Kirk Stevens, si shtash 3 ndeshje, 1 fitore, 2 humbje, nga Telfont e Londrës. Abercrombie i 32 në qendër të ringut, arbitri. Abercrombie me kostumin e zi me të gjelbër, ndërsa me të zi dhe të verdh është Stevens. Stevens pra një boksier që ka vetëm 3 ndeshje, ndërsa Abercrombie ka ndeshën e parë në profesionizm box. Janë padyshim të shikojmë si do të paraqitet në këtë luftim, pra edhe këtu duket që janë të ndryshëm. Menjëherë dallohet nga qendrimi që Kirk Stevens është boksier më gjerosh, si shquhet në gjuhën e boksit southpaw. Ka filluar jo mirë në fillim, edhe kjo është me 4 raunde. Kategoria peshës është e lehtë, që i përkon me 135 pound ose 61 kg.
në qendër të ringut dukesh të që në fillim që është dhe më luftarak Abercrombie. Paktën në këto sekondat të para kundër Sulmon në Stevens. Deri tani pak goditje, ja një majtë djathtë debutusit. Ai ka zënë qendrën e ringut dhe mundohet të sulmojë më shumë, ndërsa kundërshtari i tij ja një majtë djathtë e tij. Është një djathtë dhe pastaj një majtë, përsëri një treshe. Duket se e ka filluar më mirë luftimin debutanti britanik ish luftëtar i kafazit, i cili ka kaluar tashmë nga kafazi në ring, pra nga sporti i MMA-it, mixed martial art, në jiu-jitsu, si që është edhe nofka e ti, ka kaluar në box. E duket që është më luftarak, më sulmues. Natyrisht edhe sportet luftarake kanë pjesë të boksit, kanë elemente shumë të sportit boksit. Kemi pak momente jo të rregullat sinjalit, le të shpresojmë që do jenë provizore. Transmetojmë pra nga Londra live në këtë transmetim direkt. Në fundi sinjali është përmirësuar. Pra si gjithmonë në ndeshjen e dytë të natës së sotme, pra ku të nderuar televizionistë mos u largoni nga ne në ndeshjen e pestë, që do jetë edhe ndeshja kryesore, do të shikoni një nga boksierët më të mirë shqiptar të ditëve të kohëve të fundit, është boksieri Jurgen Uldeda, i cili pas një pauze më shumë se një vit është rishfaqur në ring, duke na shqetësuar disi për atë mungesë të gjatë, për arsye se ndeshjen e fundit e ka bërë në 17 korrik të vitit 2021. Pra ka bërë kthuajse një vit e gjysmë pushim boksieri ynë Juri Uldeda. E sonte do të kemi shansin ta shikojmë dhe të do të na dhuroj padyshim emocione një boksier shumë i fuqishëm, shumë i fort, shumë talent siç është Jurgen Uldeda, ish boksier që boksoi për vite tëra në Shqipëri me disa trofe në boksin amator, si medalje e bronzit në kampionatin evropian në Rusi në 2013-ën, në Zagreb bronzi përsëri në kampionatin evropian, gjithmonë kampionate për moshat, për kadet dhe junior. Më vonë më zuri vend të pestë në kampionatin botëror në Bullgari në vitin 2015 dhe në kupën e botës në Azerbajxhan zuri vendin e parë dhe mori medalje të artë. Pra ka një sër rezultatesh në boksin amator Jurgen Uldedaj dhe në vitin 2015, pikërisht në 14 vjetor në fund të këtij viti, zhvilloi ndeshjen e parë profesioniste në Gjermani, pasi emigroi atje. Dhe që atëherë ka zhvilluar 14 ndeshje, të gjitha janë fitore. Dalohet për një çast luftimi, ka diçka që nuk shkon me boksierin e Stevens, pra britanikun nga Telfont, i cili sapo ka ishte parashikuar të zhvillohesh një ndeshje tjetër. Joseph Abercrombie kishte një Michael Mooney si kundërshtar, por është ndryuar pikërisht në ditët e fundit, me sa duket për ndonjë dëmtim të kundërshtarit, i cili zhvillon si thash në anglisht, zhvillon ndeshje javë për javë dhe shpeshherë planet prishën. Pra Jurgen Uldeda kaloi në boksin profesionist në vitin
2015. Gjithsesi do të flas më gjatë për të kur të fillojë ndeshja e tij. Ndërkohë të përqendrojmë disi në ndeshjen që po zhvillohet. Jack është Joseph Abercrombie, boksieri me mbathjet ose me kostumin e zi me të gjelbër, ndërsa kundërshtari i tij, mëngjeroshi Kirk Stevens. ...33 vjeçar Stevens, duket si më fëminor, por edhe boksieri i tij është mjaft i madh, është 38 vjeçar. Abercrombie ka zhvilluar, si thash, në vitin 2008 dhe 2010 ka zhvilluar ndeshjet të MMA-t. Dhe me sa duket pas këtij kalimit të gjatë ka kaluar në sportin e boksit. Është një gjë që në këto kohë të fundit kemi vënë re disa mjaft raste ku luftëtar, si shquen në sportistët e kafazit, luftëtar të kafazit, pra ndrojnë, kalojnë nga sporti i MMA-t, pra i mixed martial art, kalojnë në sportin e boksit. Nuk e di arsyen, ndoshta është i si pagesa më e mirë. Boksi është një sport i cili ka me sa duket pagesë më të mirë. Ndoshta mund të themi që edhe sportet luftarake, sportet e kafazit këto vitet e fundit kanë një zhvillim jashtëzakonisht të madh, por sidomos ato profesioniste, pra. Ka përfunduar dhe ky round i dytë i saj. Pra ka mbaruar dhe ky round i dytë dhe janë të dy boksierët kanë shkuar në pushimet e tyre. Të nderuar të rishikues, ndeshjet e boksit keni mundësi t'i ndiqni falas edhe në kanalin e Over Sport në YouTube dhe në Facebook. Mos harroni, nëse nuk keni mundësi, pra t'i shikoni direkt në televizion, në ekranin e televizionit, ju ndihmon edhe kanali i Over Sport në YouTube dhe në Facebook. Jemi gjithmonë në pamje nga këndi i boksie, këndi Blupa, ku Bluku ndodhet këtu. Kemi kaluar në këndin tjetër, në të kuq. Është raundi tretë i kësaj ndeshje. Ndonë se për të qënë të saktë, niveli saj nuk është aty ku pritet, dhe duket që krasime ndeshën e para, ju është ndeshën më të pak të në boksit, ishën më të pregatitur, zhvillonin elementet të boksit më modern. Veçanisht mund të them që humësi ndeshës par, Justin Menzi, panvasi sa humëte, por shpalos të her pasere, elemente moderne të sportit boksit, goditje të aperkatit, lëvizje me këmpë mirë. Këtu duket në një moment si kur ka një sulmë më të mirë nga rishtazi Abercrombie, por në momentet saktuar edhe kundërshtari ti Kirk Stevens, pra jep goditjet mirë. Ja është ai që sulmon në këto çaste. Lëvizin shumë me këmbë edhe shpeshherë krijojnë këto lidhje që i shëmtojnë disi në luftimin. Jemi në raundin e tretë, ende këto lëvizjet mëdha me këmbë i shkaktojnë në që shpesherë të humbin
të shkëpusin përmbasin si këtu është ekuilibri, që është një element shumë i rëndësishëm në ekuilibri dhe qetësia është një element shumë i rëndësishëm në sportin e boksit. Duket që mungesa e eksperiencës tek të dy bën punën e vet. Luftojnë pak a shumë jashtë një stili të shikon në Angli ku zhvillohen shpesh ndeshje të shumta. Shikon edhe boksierë të niveleve që nuk të japin përshtypje të mirë, por si thua që kanë një shprehje angleze të edhe kur rrihen në rrugë dy veta formohet një rreth rrotull tyre dhe që dihet në anglisht ring është një rreth. E pra këtu ka dalë edhe kuptimi i hershëm i fjalës ring. Kështu shkruan te dikur një shqiptar që mjafton të rrihen dy veta në Anglinë e vjetër dhe më njëherë krijohet një rreth i rrumbullakët që janë spektatorët që e dëshirojnë shumë luftimin e tyre me grushta. Vazhdon të jetë më sulmues tashmë kundështari Stevens. Ja, erë pasere, pra unë basi në kontrolin dhe ka përfunduar dhe kjo round të dy i ka quar në këndet e tyre. Si thashë, në Angli zhvillohen shumë ndeshje edhe sonte për shembull, jo vetëm kjo që zhvillohet në Londër, por zhvillohen dhe gara në vendet të tjera të Britanisë së Madhe, pra është një vend për shembull në Irlandën e Veriut, në Belfast është një tjetër ndeshje që zhvillohet në këtë çast, pra në këtë. Por mund të themi që vendi ku zhvillohen më shumë ndeshje është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm sonte luhen 5 ndeshje të tilla në Shtetet e Bashkuara, madje mund të themi se sot është një natë jo shumë e pasur në event të boksi, sepse unë që ndjek vazhdimisht zhvillimin e këtyre ndeshjeve kam vënë që ka pasur raste që të shtunave mund të zhvillohen dhe në 20 salla të ndryshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës evente boksi. Madje jo me 3 apo 4 ndeshje, por edhe me ka pasur raste që janë zhvilluar dhe 15 ndeshje brenda një nate, pra. Por gjithsesi mund të themi që rekordin pra e mbajnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe ose Mbretëria e Bashkuar zhvillimin e këtij sporti për numrin e eventeve që zhvillohen veçanërisht siç thash në të shtunave në mbrëmje siç është nata e sotme. Kemi kaluar pra në raundin e 4 dhe të fundit të kësaj përballje ndërmjet Joseph Abercrombie dhe Kirk Stevens me një mbyllje që duket se fitoria do tjetë, nuk duket se ka ndonjë dalim të plot superioritet të dukshëm nga njëri apo nga tjetri, nëse do tjenë gjyqtarët që parashikojnë. Mua më duket sikur Stevens është treguar më i sakt në këto dy raundet e fundit, por u duk sikur në fillim ishte më këmbgulës boksieri Abercrombie. Po ta shikojmë. Ka mbetur edhe pak më shumë se 1 minutë dhe si thash ishte një ndeshje që nuk pati nivelin apo emocionet e një ndeshje të përparuar të boksit. U duke fare qartë që niveli i të dy boksierve është i ullët pak a shumë në nivelin e amatorve pa elementet e dura të sportit.
por si që shikoni, ajo që të bën për shtypje është sala e York Hallit është që në këto momente plot e për plot. Në Britaninë e Madhe, veçanërisht në Londër, boksi ndiqet shumë. Me sa duket pritet rënja e gongut, janë sekondat e fundit të kësaj lufte, e cila, si pas mendimit tim, nuk ka asnjë lloj përshtypje, pavarësisht se shikoni trajnerit kënaqen me rezultatin e tyre. Ja dhe pamjet e salës janë, ka akoma vendet lira në vendet afër ringut, pa dyshim bileta shumë e shtrenjtë se sa në pjesën tjetër të salës, edhe sidomos në balkonin ku është dhe më lirë. Është një numër i madh i spektatorëve që ndrojnë në këmbë edhe ndjekin ndeshjen pra pa vende. Ka vende të ulura. Ja dhe mësojmë rezultatin e kësaj ndeshje. Pret arbitri të dy boksierët në qendër të ringut. Oberkrombi pra është fitues. Më duhet të thotë se rezultati ishte 40-36, do duk sikur gjitha pikët i kishte marrë ai, por pak rëndësi ka kjo. Ai është fitues në këtë ndeshje të parë pra. Me sa duket të dy boksierët debutantë sonte, qoftë Oberkrombi, qoftë Ali, kanë fituar në luftimet e tyre të para. E kemi përfunduar kështu dy ndeshjet, tashmë të nderuar të rishikues, do shikojmë nëse në këto dy të parët kishim britanik me britanik, tashmë do kemi dy kundështar, janë dy ndeshje ku dy boksier vendas anglez pra, do të kenë përballë dy boksier nga Nicaragua, po që jetojnë në Spanjë. Të shikojmë kush do jetë ndeshja tret, mendoj se duhet jetë Luke Pearson me Cruz Perez, por le ta mësojmë pas pak çastesh. A është pikërisht ajo Cruz Perez, ky që del në arenë në këtë kohë, është 3 fitore, 4 humbje, siç e shikoni, 0 parazime rekordi i tij. Është 24 vjeçar, banon në Gerona të Katalonjës në Spanjë pra, por është Nicaraguan. Ka nofkën në pitbull. Ky është boksieri i parë që del në arenë. Është 6 raunde ndeshja me 3 minuta në kategorinë e peshës super bantam ose super këndes, siç përkthehet në shqip. 122 pound maksimalja e peshës ose e barazhleshme me 55 kg. Ka dalë në ring nicaraguani. Luke Pearson, pra Luke Pearson
britaniku është ky që shikoni në këto çaste, është dalja e tij në arenë, 29 vjeçar, pra 6 fitore, 0 humbje, 0 parazime. Po ta vini re, është banues në Godstone të Surrey-t në Britaninë e Madhe, është profesionist nga viti 2019. Ndërsa Perez Nicaraguani është nga viti 2021. Pra i pari ka 3 fitore, 4 humbje, i dyti ka 6 fitore të pastra. Janë gjitur të dy në ringë. Kanë kontrolluar gjyqtarit të dy bokserë dhe prezantohen nga anunciatori. Edhe të dhënat si që tham për Luke Pearson. Ja dhe Luke Pearson me të mbathurat zeza, me shirita të verdh, pra është ai, ndërsa Nicaraguani është me të mbathura krejtësisht të zë, kostum pra të zi. Janë 29 vjeçar dhe 24 Nicaraguani. Cruz është me doreza të bardha dhe me kostumin e zi boksieri Perez, ndërsa britaniku është edhe i me doreza të bardha, por me kostumin të zi me pres të verë. Ka filluar raundi i parë, do t'jetë 6 raunde kjo ndeshje, dhe jo më 4, duke pas parasysh që të dy boksierët kanë një farë karriere në boksin profesionist. Është, duhet të theksojmë të ndërruar të rrezikues që në përgjithësi, kur boksierët janë debutues, zakonisht debutojnë në një ndeshje me 4 raunde. Rallë, shumë rallë, dollë që një boksier të debutoj në qenë ndeshën e parë me më shumë se 4 raunde, pra me 6. Është një rregull i pashkruar, por në përgjithësi kështu ndodh. Pra kemi kaluar në ndeshën e tretë të natës së sotme, live të nderuar teleshikues nga Tibo dhe Oversport, por si shtash ndeshjen e boksit keni mundësi ta ndiqni falas edhe në kanalin e Oversport në YouTube dhe në Facebook. Jemi në York Hall, pra të Londrës, me një transmitim live në të. Duket që në momentin e parë të dy boksierët mundohen të fitojnë terren, duke dhe Nicaraguani nuk, megjithse nga rekordet janë të ndryshëm, 6 fitore, asnjë humbje për boksierin britanik, ndërsa për Nicaraguanin rekordi është 3-4, 3 fitore dhe 4 humbje, vetëm një fitore ka me knockout. Pearson është e çuditshme se nuk ka asnjë fitore me knockout, ka 6 fitore pa asnjë me knockout. Asnjë pra para kohë. Vazhdon të jetë superior në këto çaste tashmë britaniku, i cili tani në këto minuta të fund, në minutën e fundit ose më mirë që në minutën e dytë tregon e përsi tashmë, duke goditur drejt, duket që është një ndeshje me një nivel shumë më të mirë se ajo që pam. E, ndërkohë ja dhe Perez
përpiqet të tregoj vlera. Madje punon mirë. Një gjë është që duhet ta dini të nderuar televizionistë që ndiqni boks. Shpesh rekordi nuk tregon të vërtetën. Kjo sepse ti mund të kesh një rekord siç është rasti I britanikut me 6 ndeshje, por ti je ndeshur në të gjashta ato me boksier niveli I ulët. A dhe anasjelltas, mund të jesh një boksier që të kesh shumë humbje, por që I ke bërë ato me boksier të nivelit më të lartë. Pra, rekordi shpesh të gënjen. Është një, si thua, është një jo se është një element pra I cili nuk përmban plotësisht nivelin e boksierit. Ka përfunduar kështu raundi I parë I këtij luftimi. Ky ndeshje, të gjitha ndeshjet që zhvillohen në Angli drejtohen ose organizohen nga British Boxing Board of Control, që është Federata Britanike e Boksit, është një nga federatat më të vjetra të botës, themeluar në vitin 1929. Është një koincidencë që pikërisht në të njëjtin vit është hapur dhe Spiritual Home of British Boxing, pra pikërisht York Halli, sala ku shikoni ju. Një sallë vjetër, pra e gati 100 vjeçare ku zhvillohet boks. Dhe po në këtë vit 1929 është krijuar dhe Federata e Boksit e Britanisë së Madhe, British Boxing Board of Control. Një nga federatat më të rëndësishme të botës. Unë e shikoj të ndeshje me shumë më pëlqen sepse edhe kundështari Nicaraguan Cruz është një boksier luftarak, përpiqet të japi vlera. Nuk ka ardhur si duket vetëm për të ndeshur, ka ardhur pse jo edhe për të fituar në natën e sotme. Pavarësisht se është po ta shikoni është ai që sulmon më shumë që zë qendrën e ringut që ndjek kundështarin në të gjitha hapësirën e kuadratit magjik, siç quhet kuadrati i boksit. Është një shprehje e përdorur nga legjenda e komentimit të boksit të Ahmed Golemi, i cili e quante ringun, që është 6 metra me 6 metra, kuadrati magjik. Tashmë duket sikur është barazuar, godet herë njëri, herë tjetri, zhvillohet një luftë në distancë, ka pak lidhje, ka pak klinçe. Pa dyshim është të fitosh një ndeshje në Angli, si shtonë boksirët, duhet pa tjetër ta edhe kundërshtarin knockout, sepse gjyqtarët vështirë se ta japin në fitoren nga numri I goditjeve. Kjo është një shprehje pak a shumë konfidenciale që e kam dëgjuar nga boksierët që kanë shkuar në Angli janë ndeshur. Dhe thonë që vetëm kur e hedh kundërshtarin knockout, fiton një ndeshje në Angli. Nështë ta këtë nuk duhet ta themi, por është situash një kofin konfidencialitet ndërmjet boksierve që e dëgjojmë këtë lathë ndërmjet tyre, sidomos boksierët profesionistë me emër pra. Duhet të themi që sonte Jürgen Uldedaj ndeshet për herë të parë në Angli dhe pikërisht prandaj dhe eventi sotëm ka emrin The United Kingdom Debut of Jürgen Uldedaj, që do të të debutimi në Angli, në Mbretërinë e Bashkuar I Jürgen Uldedaj, një emër ky I eventit të sotëm pra. Jürgen Uldedaj ka zhvilluar 14 ndeshje, sonte ka të 15-ën, 13, si thua 14 ndeshjet, vetëm 2 I ka bërë jashtë Gjermanisë,
një e ka bërë në Çeki, në Republikën Çeke, dhe një e ka bërë në Shqipëri. Nën komentin tim e kam komentuar unë edhe atë ndeshje, pra, e zhvilluar në 15 dhjetor të vitit 2018, ku një staf gjerman i ardhur në Tiranë, ndeshja e zhvilluar në Feti Borova, në Parkun Olimpik, pra, ku ajo ndesh me Nicolas Leandro Argaraz, një boksier Argentinas. Natë ka qenë një natë e organizuar si shtash nga stafi gjerman i SS Boxing, që është SS Boxing ose Promotion, është Sport Events Stanford, i drejtuar nga Ulf Stanfordi. Në këtë promocion bëjnë pjesë dhe boksieri ndoshta më i shquar shqiptar i kohëve të fundit, që është Haxhi Robin Krasniqi dhe Elvis Hetemi, ku është edhe pra Jurgen Uldedaj. Pra ka qenë 15 dhjetori 2018-ës, ku Jurgen Uldedaj zhvilloi ndeshjen e tij të parë si profesionist në Shqipëri. Ndërkohë, kjo ndeshje shumë interesante, shumë e bukur, me një Nicaraguan shumë simpatik në mënyrën e luftimit. Luftara kërkon, është ai që sulmon më shumë, ndërsa boksierit britanik Luke Pearson i duhet vazhdimisht të lëviz majtas apo djathas dhe të mbrohet. Shikoni se sa mirë, edhe ajo që është më e bukur është se nuk lidhen. Janë peshat të vogla, super bantam, super këndes, pra. Shikoni, e ndjek dhe godet të herë mirë. Vazhdojnë të zhvillojnë boks të pastër, nuk ka klinçe, rallja si ky momentit, por ndajnë vetë, nuk ndryn fare arbitri ringut. Lëvizin mirë me trup, me këmbë. Është një ndeshje mbjaft më me nivel se sa ajo që pam pak më parë. Kjo edhe për faktin që kemi të bëjmë me dy boksierë të një stadi më të lartë, me një eksperiencë më të mirë. Nicaragua është një shtet i Amerikës Latine që ka boksier të njohur, është një shtet që ka shumë zhvilluar sportin e boksit, ashtu si që në përgjësi e kanë të zhvilluar gjithë vëndet e Amerikës Latine. Sidomos Argentina është një vëndi cili nuk ka javë që në Argentinë të mos zhvillohen 2, 3 apo 4 evente të boksit profesionistë. Një godit e pastër e Nicaraguanit Perez, dhe bie gongu, përfundon dhe kjo round, duke shkuar në këndet e tyre. Ky është boksieri Luke Pearson nga Godstone e Surrejt në Britaninë e Madhe. Stone kërkon sot fitoren e tij të 7-të. Ky Pearson, pra, është Luke Pearson, kërkon fitoren e 7, ka 6 fitore, 29 vjeçari. Është raundi 4, të zhvillohen pra edhe 3 raunde të tjerë, gjithmonë nëse ndeshja përfundon në kotë plot, por me sa duket, të paktën nga fizionomia se si është kjo ndeshje, duket që ndeshja do të përfundojë me pik, ka pak shanse
që të fitoj njëri apo tjetri boksier para kohë. Megjithse kur mos thuaj kur, sepse çdo gjë mund ndodhi në fraksion të sekondës. Ja vazhdon të sulmoj më shumë Nicaraguani. E madje për mendimin tim qëllohet nga arbitri i ringut. Ndeshje e pëlqyeshme, pra e bukur, e të dyve, madje, mendoj se në këto raunde më shumë goditje ka dhënë Nicaraguani. Por edhe nga Anglezë janë momentet që shpërthen, ka një potencë më të madhe në mënyrën e goditjeve, ndërsa më kërkus dhe më i shtërvjedhët më sulmus është kundërshtari i tij, Nicaraguan Cruz Perez. Ndeshën e tij të 6-të, të ndeshën e tij të 8-të, pra ka 3 fitore, 4 humbje. Është shumë mirë se kundërshtari është 24 vjeç, ndërsa kanë 5 vjet diferencë, pra. E, ka një emër të interesant, Pitbulli. Që e ka vënë nofkën vetës vetë. Zakonisht të boksierët të vënë nofka të ndryshme është një mënyrë e boksimit të tyre. Dhe themi të ndëruar të rrezikues se tashmë boksi shqiptarë në botë si shtash është ka marrë për masa goxha të mira, nuk ka javë, ose më mirë të themi që janë të rralla të shtunave që një boksier shqiptar të mos ketë në ringë në një vend të ndryshëm të botës. Janë aktive sot për sot rreth 200 boksier shqiptar në anë këndë të botës, në shtetet të ndryshme, në vendet të ndryshme, pra. Pjesa dërmuese e cilve janë fitues, madje unë kam evidentuar rreth 65 boksier aktiv, të cilët kanë mbi 10 ndeshje, pra kanë mbi 10 ndeshje dhe kanë një numër të dukshëm fitoresh ndaj humbjeve, pra. I konsideroj si boksier të një niveli më të mirë, pra ata. Janë 65 të tilla. Unë mund të numëroj disa për tyre që kanë mbi 20 ndeshje, për shembull është Armand Culaj, ka 24 fitore, një boksier shqiptar nga Shqipëria. Janë disa të tillë. Elvis Hetemi është një boksier që bokson në Gjermani, ka 19 ndeshje, 18 fitore dhe një humbje. Është një boksier i mirë. Është kampionja e botës femra Fabiana Bytyqi, kampione e botës në peshën atom, në peshën më të vogël, që aktualisht është kampione bote, që jeton në Çeki, ka 19 fitore dhe 2 barazime. Është Granit Stein, një boksier kosovar në Gjermani, që ka 16 fitore dhe 1 barazim. Por rekordi si shtash e mban Haji Krasniqi, ka 51 fitore, 17 me nokaut dhe 7 humbje në karierën e ti. Unë themi që është boksier që ka realizuar numërin më të madh në historinë e boksit profesionist në të gjitha korat në boks. Këta janë disa emra pra të shquar. Është Shefat Isufi, ka 42 ndeshje, 36 fitore, 22 me nokaut, 4 humbje dhe 2 barazime. Edhe ky një boksier nga Preshevë e Kosovës, pra, Preshevë që bijem në pjesën e Serbisë, pra, që jeton në Gjermani. Janë disa emra të shquar. Është një tjetër Meriton Karadža, një boksier me nacionalitet shqiptar, ka 29 fitore
të 16 me knockout, 16 barazime që bokson në Belgjik. E nëse do të vazhdoja kështu, janë të shumë pra, unë nuk mund të përmend të gjithë, sepse si shtash janë me 10 boksier tashmë që i kanë dhënë ngjyra boksit profesionist shqiptar arekënd botës. Sonte do të kemi fatin e mirë të shikojmë njërin prej tyre. Ai është pikërisht Jurgen Uldedaj. Kemi një vit e gjysmë pa e pa. Po sonte si shtash një tjetër e mërishquar ndeshet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai është Reshat Mati, edhe ai një boksier pa humbje i cili po bën një karrierë të shkëlqyer në Amerikë, pra boksieri nga New Yorku, ka edhe ai 13 fitore, sonte ka ndeshën e 14 të tij. Është fat pra, është kënaqësi të transmetosh ndeshjet e këtyre boksierëve shqiptar, si thash që pavarësisht se dikush është më i mirë, dikush më i dobët, por një karakteristikë kanë përbashkët. Hypin në ring me flamurin shqiptar, përfaqësojnë pra anëkënd botës duke e bërë të njohur Shqipërinë tonë. Ajo që vlen të theksojmë që është shumë për të theksuar që nëse do bënim një bilanç të gjithë boksierëve shqiptar që janë ndeshur deri tani në këto që nga 1929 që është boksieri i parë shqiptar e deri në ditët tona, mund të themi që raporti i fitoreve me humbje është rreth 72% janë fitore dhe vetëm 28% humbje, pra është një raport shumë i dukshëm i fitoreve ndaj humbjeve. Nuk e di se si mund tjetë këtë bilancë në sportet e tjera, nuk jam ekspert ose nuk mund të flasë për të gjë, por në boks këtë bilancë në nderon. Pra në boksin profesionist, 70% dhe rreth 72% e boksierve janë fitues ndaj boksierve humbës, po e njëta gjë numri fitoreve ndaj numri të humbjeve është pikërisht në këtë raport. Shka na tregon që shqiptarët janë e kanë boksin për zemë. Ka filluar raundi i 6 dhe i fundit i këtij luftimi, pra një luftim shumë i bukur, një përballje shumë e qartë dhe e pastër. Shikoni se si janë rastet rralla që lidhen, kanë zhvilluar një ndeshje me të vërtet interesante të dy, me luftë të fortë, natyrisht janë peshat vogla. Unë them se fitimtar do të dali përsëri britaniku, por jam shumë kurios të mësoj se sa pikë do t'i japi gjyqtaria njërit apo tjetrit. Gjithsesi të mos flasim para kohë, jemi akoma në, kemi dhe 2 minuta përballje për të dhënë, për t'i dhënë fund. Por kemi parë një Nicaraguan Cruz i cili luftoi me dinjitet duke përfaqësuar denjësisht të vendin e vet. Janë të dy boksierët që do të ndeshen sonte, qoftë ky, qoftë edhe mbasti është një tjetër Nicaraguan, janë që të dy, pavarësisht se kanë nacionalitetin Nicaraguan, jetojnë, stërviten dhe boksojnë në Spanjë, në Katalunja, në qytetin pra në qytet Gerona të Katalonës. Koma dhe 1 minutë për të përballur, për të mbyllur kjo sfidë e tretë e natës së sot me një ekskluzivitet të transmetimi i Tibos dhe Oversport, i cili prej disa kohësh
Na ka bërë të mundur të shikojmë disa nga boksier talentet e boksit shqiptar në bot. Kemi transmituar jo vetëm Jurgen Urdetaj sonte, por edhe Florian Markun, Ermal Hadribejaj në përmjet të këti televizionet dhe shpresojmë të transmitojmë dhe të tjera evente ku të diçka ka. Dalohet, shikojmë, e qonë në këndin neutral, nësa duke do t'i api një pik minus, shikojmë, jo, e vetëm e këshilon. Vetëm e këshilon, nuk e di i dha pik apo jo minus, sepse një faul do t'i ulte, do të bënte që t'i ulet një pik. Zakonisht ndeshjet e boksit për ata që nuk e din, përfundojnë në përgjithësi me 10 pik për fitusin dhe vetëm një pik më pak për humsin. Përqafohen të dy, shkojnë në këndet e tyre dhe nuk na mbetet gjë tjetër veç se të mësojmë rezultatin e kësaj ndeshje. Një ndeshje gjithsesi interesante, siç thash, krejtësisht ndryshe nga ajo që pam pak më përpara. Jo, është është 58 me 56 përfundimi, pra gjithnjë kjo të lë të kuptosh që 4 raunde ka marrë anglezi dhe 2 i kanë dhënë boksierit nga Nicaragua. Pra është fitues Luke Pearson me pik me vendim unanim UD me rezultatin 58 me 56. Ky është rezultati 58-56 ishte rezultati që na dha komentatori i anunciatori i ringut Hus Ragib. Është Has Ragib, është ai që lajmëron ndeshjen në ring. Do të kemi përfunduar kështu tre ndeshjet e para dhe tashmë presim ndeshjen e katërt, atë të fundit, sepse pasaj do tjetë eventi kryesori natës sotme. Jurgen Uldejtaj, Bruno Igor Hong. 8 raunde me 3 minuta për kategorinë e peshës Cruiser. Juri, talenti ynë i boksit, do tjetë sot në përballin e ti të 15. Letë shpresojmë një fitore të ti, një ndeshje të bukur dhe një fitore që do të na, pa dyshim do të na gëzoj ne që jemi amator ose ndjekës të sportit boksit. Ja dhe Alexander Zeledon është nga Nicaragua dhe këtë djalë. Vetëm se kjo ndeshje është edhe kjo 6 rande, por është në kategori më të lartë, është në welterweight, është 147 pashë. Kjo është, ky është ai, shikoni dhe numrin e fitoreve, 6 fitore, 40 humbje, 4 barazime,
është për të. Ky është Alexander Zeledon nga Nicaragua. Është profesionist nga viti 2019, 32 vjeçar. Këshillohet dhe kontrollohet nga mjeku, nga arbitri I ringut I cili vëzhgon dhe jep udhëzimet. Është Zeledon Alexander. Jake Henty është britaniku që do të dalë tani. Ky është Jake Henty. Ka tre fitore siç e shikoni, asnjë humbje, asnjë barazim. 22 vjeçar. Është 1.80 m I gjatë. Vjen nga lagja Welling e Londrës. Ky është edhe britaniku Henty, Jake Henty. 6 raunde pra në kategorinë e pesës welter. Prezantohet pra fillimisht Alexander Zeledon. Si gjithmonë pra prezantimi I të dy boksierve me mënyrën kanë diferencë të dukshme në rekord. Zeledon pra është vetëm 6 fitore, 40 humbje, 32 vjeçar, që e ka filluar boksin në vitin 2019 pra, është viti I 5 që zhvillon boks pra, me 4 barazime, 50 ndeshje, ka zhvilluar pra, kjo është ndeshja e 51 e ti. Dërsa me të bardha, është britaniku. Vazhdon tjetë, janë që të dy edhe këta boksier të kundërt. Me kostumin e zi me shiritat bardhan është pra është britaniku dhe me kostumin e bardh është boksieri Nicaraguan. Ka një dyshe e britanikut. Nicaraguani është I djathtë, ndërsa boksieri anglez është boksier më ngjerosh Southpaw. Po ta shikoni, qëndrojnë në krahë të kundër të dy. Është kategoria e peshës welter pra, pesha e ndërmjet të lehtës dhe të mesmes. Është e vetmja peshë që nuk përkthehet në gjuhën ton apo në çdo gjuhë tjetër. Dhe gjëja na jep ishte gati një humbje ekuilibri nga ana e boksierit Nicaraguan, gjithsesi nuk duket në nivelin e Cruz që pam pak më përpara.
Ja një dyshe. Edhe kjo është 6 raunde. Dyshe e majtë djathtë. Gjithnjë jep e ka të majtën e fort anglezi përsëri dhe me sa duket do ta hedhin në tokë. Shikojmë. Ka dhënë 2-3 goditje të pasta me të majtën të drejta. Duke I shkaktuar probleme, është edhe kjo. Duket që këtu s'kemi të bëjmë me boksierë të njëjtit nivel siç ishte ndeshja më parë, por ka një superioritet të britaniku ndaj. Por të shikojmë, jemi akoma herët. Jemi në raundin e parë. Por në 2-3 raste u duk sikur do ta hidhte madje në gjendje knockdowni. Ja, edhe e njëjta gjendje vazhdon. Ka marrë 2-3 goditje duke mos ditur të mbrohet. Ka dhe mbrohet pak, nuk shikoni ka ul duart dhe merr goditje. Përsëri vazhdon e njëjta gjendje. Dhe madje përpiqet të lidhet, me sa duket ka përfunduar ky raund I parë, por gjithsesi ishte një raund që tregoi një superioritet të dukshëm të britanikut Karshi këti boksieri nga Nicaragua Alexander Zeledon I cili me sa duket nuk është në nivelin e ti 1.80 m I gjatë edhe ky jemi në pritje të nderuar të rishikues të përfundimit sa ndeshje ku do të fillojnë ndeshja kryesore ajo e Jürgen Uldedajt boksieri si shtash ka një vit e gjysëm që nuk ndeshet që nga korriku I vitit 2021 kur mori titullin e fundit por tashmë sonte do ta shikojmë në ring raundi 2 të kësaj ndeshje pra gjithnjë me kostumin e zi me shiritat bardhanash është britaniku Jack Henty dhe me kostumin e bardhë sportiv është boksieri nga Nicaragua Alexander Zeledon ka rënë në tokë qonë në këndi neutral kërkon një pushim nga juria me sa duke dhe konsideri si shtyrje duket që niveli I kësaj ndeshje nuk do tjetë do të ngjitet në nivelin e ndeshjes parë që pam kemi të bëjmë me një boksier më të vazhdon jetë shumë më superior britaniku shikoni se si mbrohet mirë me parakra me dorezët për para kokës për të mos marrë goditje ashtu si që nuk ndodh me boksieri nicaraguani cili për mua defektin kryesore ka tek mënyra se si mban duart fare nuk di të mbrohet a këtë lloj mbrojtje e bëjnë ata boksier të cilët kanë një zhdervjellësi në lëvizjen e trungut majtas djathtas kurse ky nuk ka asnjë shenjë të tillë ai tani mundohet t'i japi goditje dhe madje ka dhënë një është tash nga të paktat mundohet futet afër kundërshtarit që të mos marrë goditje gjithsesi punojnë disi rëmujshëm ja përsëri ka dal vazhdon Ja ka dhe një goditë dhe aj. Nëse në të dhenat janë të dy 1.80, për duket që boksieri nga Nicaragua është pak më I shkurtër se kundërshtari, do tjetë rreth 2-3 cm më poshtë, shka nuk e ka të saktë të dhenën e gjatësis. Vazhdon tjetë, onë se si e ka vendosur litarë dhe vetëm e godetë, me goditjet pastra,
Kërpiqe të japi të majtën e drejtë për të, të fort. Salaksi britanik. Ngjerosh. Në gjuhën popullore ne përdorim fjalën Salak, por gjuha tamam duhet të jetë më ngjerosh. E ka përmenduar edhe ky raundi I dytë, edhe ky një një dukshëm fitore për boksierin Jake Hanty, I cili ka dominuar këto dy raundet para dhe duket se do të jetë ai fituesi I kësaj lufte. Kemi zhvilluar pra në këto tre ndeshje të para një fitore të Joseph Abercrombie në ndeshjen e parë ndaj Kirk Stevens në debutimin e tij, po debutimi pa I tjetër I Tozif Ali ndaj Justin Menzit. Dy ndeshje ku ndeshën britanik me britanik, por fituan të dy debutantët. Në ndeshjen e tretë ishte që për mendimin tim ishte ndeshja më e bukur e natës sot me ajo ndërmjet Luke Pearson dhe Cruz Perez në kategorinë e bantam ose super bantam më shumë super këndes ku që një fitore e boksierit britanik ndeshje me 6 raunde dhe kemi kjo është e katërta e radhës jemi në raundin e tretë të saj gjithmonë pra në Tibo dhe Oversport të nderuar shikues ndeshjen e boksit keni mundësi ta ndiqni falas edhe në kanalin e Oversport në YouTube dhe në Facebook. Mjafton të klikoni dhe e ndiqni ndeshjen kudo që t'jeni. Shikoni ka pësuar një goditje mirë, t'i ka ndaluar ndeshjen, mos u rrotullohi, thot ai se nuk duhet të rrotullohet, boksieri është nuk e di se çfarë I kërkon. Shikon të dy. I jep një këshill arbitri, ka ndaluar kohën të dy boksierëve, I largon për të marrë padë dhe I fton të luftojë. Shikoni se sa I përqendruar shumë I saktë anglezi Hanty I cili ka zhvilluar vetëm 3 fitore është profesionist nga viti 2022 dhe sonte është shumë pranë fitores 4 ndonëse me një boksier I cili nuk besoj se ka ndonjë vlerë të madhe edhe e çuditshme se është një boksier që ka 50 ndeshje. Kjo është ndeshja e tij e 51. 40 prej cilave ka humbje, 6 fitore dhe 4 barazime. E të bën përshtypje ky mbulim I dobët I tij, krahët e tij janë gjithmonë të ulura poshtë. Shikoni, shikoni ndryshimin më njëherë dukshëm. Anglezi mbrohet mirë. Tenton Nicaraguani. Një mënyrë boksimi që vetëm merr grushta, merr goditje të pastra. Kundërzi anglezi bën detyrën, mbrohet mirë, që shikoni qëndrimin e tij, shumë pjertas. Vazhdon të jetë me pak goditje, me pak lëvizje të dyst, të stabilizuar kretë ndryshin nga ndeshja tjetër, ku ishte lëvizje me këmbë shumë më të mëdha, këta që ndrojnë pothuaj se stabil të mbështetur në të dy këmbët, ka pak lëvizje, ja, vetëm lidhe dhe ka përvënduar dhe kjo round, duke përvënduar gjysma e ndeshjes, më mendua që do të përfundon të shpejt dhe kishte rastin që Britaniku, ku duk që në ndeshjën e në raundin e parë që do të ishte ai
fitues i shpejt, por po vazhdon 3 raundet e të shikojmë deri në fund. Ajo që na intereson të nderuar të shikues është ndeshja mbas kësaj. Edhe pak kohë dhe do të fillojë ajo për cilën jemi lidhur sot drejt për së drejti nga Londra. Ndeshja kryesore natës. Juri ose Jürgen Uldeidaj. Ndeshën e tij të 15 të karrierës si profesionist. Në boksin profesionist shqiptar të nderuar televizikues janë regjistruar si boksier profesionist, duke pat parasysh edhe ata që kanë hyrë qoftë edhe një herë të vetme në ring, janë gjithsej rreth 430 emra. Rreth 200 prej tyre vazhdojnë aktivitetin aktiv pra, ndërsa rreth 230 të tjerë janë e kanë mbyllur veprimtarinë e tyre. Pjesa dërmuese e tyre janë boksierë që jetojnë jashtë Shqipërisë, por duhet thënë që në këto vitet e fundit, në këto 3-4 vitet e fundit është rritur shumë numri i boksierëve profesionistë shqiptar që banojnë në Shqipëri pra. Kjo edhe për faktin e ndeshjeve të shumta që janë bërë nga Unioni i Boksit Shqiptar, Federata e Boksit Profesionist, e cila ka zhvilluar gjatë që nga themelimi saj në vitin 2018, në nëndorë të 2018, se deri më sot, rreth 20 aktivitete të boksit profesionist në disa nga qytetet e vendit tonë. Dhe natyrisht në këto evente janë inkuadruar, janë futur të ri, rreth 80 boksier të rinj që kanë zhvilluar aktivitet profesionist. Shumica e tyre kanë kaluar nga boksi amator, por ndonjë prej tyre ka kaluar edhe nga sportet marciale, duke kaluar në sportin e boksit. Jemi në raundin e 4, kemi hyrë në minutën e fundit, duke dukshëm superioriteti anglezit, gjithsesi ai me sa shikoj nuk kërkon ta hedhi në knockout. Duket edhe në mënyrën se si bokson, ai ka gjithsej 3 fitore, 2 i ka të fituar me knockout, por sot me sa duket nuk e kërkon këtë. Doshte u duk në fillim sikur do të përfundonte shpejt kjo ndeshje, për shkak se në fillim fare mori disa goditje të forta të rrepta. Jak. Shkoni se si fut kokën për para, e me pak zgjuarësi britaniku duhet të krijoj një hapësirë për t'i dhënë mundësi që t'a godasi pasta. Ka përfunduar edhe ky raundi 4. Këto e në pamje pra si shtash nga arena shumë e famshme, The York Hall Leisure Center. Është një arenë që dollet në Bethnal Green në Londër. Bethnal Green është lagja e Londrës pra. E hapur që në vitin 1929 vetëm këto 2 muaj të parë të vitit në të janë parashikuar të zhvillohen 10 ndeshje. Sonte është eventi i parë, 10 evente pra, jo 10 ndeshje, po 10 evente të boksit. Sot është eventi i parë i muaj të shkurt, pra në shkurt edhe në mars
në këtë sall, pra si thash nuk ka javë që të mos ketë një ndeshje boksi në York Hall të Londrës. Shkoni se si tashmë lëviz majtas djathas dhe fillon të shpalosë edhe vlera në mënyrën e boksimit të britaniku. Një boksier i kompletuar, por që mendoj që mund ta kishte fituar ndeshjen me knockout me pak zgjuarsi. Duke i dhënë kundërshtarit godite të forta. Ja, një uppercut i tij, një tjetër. Provohet mirë. Sulmon bukur, qëndron mirë me këmbë hapura. Edhe tashti mori goditjesh, kombina seriale. Këtu ishte s'ka marrë fare goditje, vetëm qëllon. Është akoma dhe një minutë e gjysmë nga raundi i pestë. Tenton herë edhe Nicaraguani Zeledon të bëj diçka. Por si thua që nuk i ngjan fare bashkëmbësit të ti Cruz Perez, i cili pavarësisht se humbi ndeshjen para kësaj me Luke Pearson, por tregoi vlera. Gjithmonë më i saktë edhe më i përqendruar për deri. Është edhe mbajtës goditjesh Zeledon, por janë me sa duket edhe britaniku Herty nuk ka të goditjen fatalet fort. Është, ja, shikoni një drejt këto lloj goditjesh, po të jenë të forta, nuk të falin. Dhe të bjerë gongu për përfundimin e këti raundit të pestë. Dhe mbetet dhe një raundi fundit që të mbyllet dhe kjo luft. Të mbyllet shpejt sepse ne me zi presim të ndëruar të rëshikus të ndeshja ynë, ndeshja jonë kryesore, ndeshja e cila ka bërë, na ka bërë të lidhemi drejt për së drejti sonte në The United King, United Kingdom debut of Jurgen Uldedaj. Kështu është emërtimi që i ka bërë promocioni kësaj ndeshje. Është promotori ndeshjes është Mervyn Turner ose Shamrock Promotion, ajo që organizon ndeshjen. Pra Shamrock Promotion është një promocion britanik, pra që ka si drejtuesë Mervyn Turner, ndërsa komisioni është ai gjithmonë British Boxing Board of Control. Raundi fundit i ndeshjes së katërt, pra live nga Londra, Tibo dhe Oversport, një transmetim i tij. Është ekskluziviteti yri, pra që ta transmetojmë të ndeshje drejt për së drejti. Thank you.
do njësoj e qetë, pas një loj ndryshimi, ashtu si që ka filluar raundi i parë, është pa jo procedur, pa jo mënyrë boksimi, nuk ka ndryshuar asgjë në këto 6 raundet të kësaj ndeshje, e cila do dhe 1 minutë e 21 sekundat të mbyllet, dhe pa dyshim është një fitore e pastër, e cila në pik duhet jetë si shdjet 60-54 pik të plota, duke marë 10 pik në shdo round boksieri britanik Jack Henty, dhe 9 pik kundështari ti, për arsye nuk ka marë asnjë knockdown që ti ulet në i pik. Do në tjetë mërë e mbrojt gjithë një mbrojt mirë me parakra dhe bënjap mrapa dhe lëshon goditje. Ky është stili i Hentit, nuk arron as njerë ti mbaj duart për para. Kemi hyrë në edhe pak në 10 sekundat e fundit, fillon numërimi mbrapsht pra i kësaj ndeshje, e cila për ne mezi presim të mbaroj për të mësuar diçka, dhe mbyllet tashmë vetëm rezultatin dhe besoj do të kemi ndeshjen kryesore, që shikojmë nëse do të jetë më një herë apo do të ketë një pauzë, sepse do të shpesh që kur fillon ndeshja kryesore, krijohet një farë pushimi deri në daljen e dy boksierve kryesor. Unë do të bëj një të dhënë për Bruno Igor Honk, është një Argentinas, duhet thënë që ishte parashikuar të ndeshën me Pablo Cesar Villanueva, por një tjetër boksier Argentinas, është e treta e radhas i që Jurgen Uldeda i përplasin me Argentinash, është përplasur në Tiran, në Feti Borova, në 15 vjetorin e vitit 2018, me Nikolas Leandro. Po të dëgjojmë? Pra 60-54, do të thotë 60 me 54, ashtu si që parashikova, ishte një fitore e pastër e boksierit britanik që fiton këshu me vendim unanim. Pra të gjitha ndeshjet përfunduan në kohë të plot, të gjitha ishin unanimous decision nga arbitrat e lojës. Ja dhe stafi, gjyqtari, dy trajnerët dhe boksieri fitues. Ky është Jake Henty. Pra të gjitha ndeshjet përfunduan me vendim unanim të boksierit të fitues. Tashmë presim Tonin, bëni gati miqë për eventin final. Është ndeshja e kryesore, eventi kryesori natës. Me sa duket nuk do të ketë pushim, ka hypur arbitri ringut dhe presim anunciatorin të thresin në ring dy protagonistët. Padyshim në fillim do të ngjitet Bruno Igor Honk, boksieri Argentinas. Të shikojmë. El Matalero është nofka e boksierit Argentinas.
ndërsa pritet fillimi, thritja e saj, diçka pret anunciatori nga drejtuesi i ndeshjes. Është promotori i ndeshjes, pra si thash, Marvin Turner ose Shamrock Promotion. Janë momentet pra decisive, ja dalja në arenë e kundërshtarit të Argentinas, Bruno Igor Hong, me kapele, me mbathje të zeza, me dorezat të kuqe, i veshur bëhet gati të hyjë në arenë. Të shikojmë. Është pra 11 fitore, 7 me nokaut, 8 humbje, 2 barazime. El Matalero, 33 vjeçar. Ka lindur dhe është rezident në General Village të Buenos Airesit, Lagja, në kryeqytetin e Argentinës. Është profesionist nga viti 2012. Desha e fundit të zhvilluar për ti është në nëntorin e vitit 2022, por në vitin 2019-2020 dhe në vitin 2016 dhe 2017 nuk ka zhvilluar ndeshje. Megjithëse është profesionist, si thash, nga viti 2012, ka zhvilluar gjithsej vetëm 21 ndeshje. Kjo është e 22-ta, për arsye, si thash, ka pëthuese për 4 vite nuk ka zhvilluar boks. Hong, Bruno Igor Hong, është ai që hynë në arenë. Natyrisht i shëgjuruar ja dhe mosha, 18-2 rekordit i, 7 fitore me knockout. Këto janë të dhënat për të, nuk e morën vesh sa gjatë ishte. Ky është boksieri Argentinas, duket shumë këmbgulës. Ka dhe veshjen e gjyrave të ekipit Argentinës, bardh me shirita të kaltër, bëj qieli pra, qeleste, është edhe në kraun e ti në shpinë me mban emrin Argentina, kontrolohet nga gjyqtari i ringut, në ringë është njitur dhe njëri nga trajnerët, ai që bën lidhjen dhe kontrolin, kontrollohet nga referi i ringut. Ndërkohë presim të thritet në ringë Yuri Yn, Jürgen Uldedaj. Salla është plot e për plot. Ka një parë qetësie në këtë qast, e ndërkohë me sa duket Yuri është gati, merë këshillat nga trajneri. Është kategoria e peshës Cruiser, ndeshja 8 raunde me 3 minuta. Cruiseri është deri në 200 pound ose deri në 91 kg. Dhe dëgjohen britmat
Jurgen Uldedaj, ja ku është Juri. Është dalja e tij, padyshim me brohoritje, do të ketë padyshim shqiptar shumë atje. Është Jurgen Uldedaj, 14 fitore, 0 barazime, 0 humbje, 1.87 i gjatë. 5 fitore me knockout. Jurgen, dëgjon britmat e shqiptarve. Pjesa dërmuese e sallës duhet jetë shqiptar. Doli dhe Juri. Dhe qëruar nga trajnjerët, ky është Jurgen Uldedaj. Boksieri Lezhjan, ka lindur në Lezhë. Është vetëm 25 vjeç, është ka lindur në një vitin 1997, është kampion i botës në për të ri, siç e përmenda titujt në amator, pra në 2013-ën, 2015-ën. Ndërkohë është në boksin profesionist, ka fituar 3 tituj German International Cruiser në tre shkurt të 2016-ës, ku mundi boksierin Jakub Syrek Çek me vendim unanim në raundin e 10 në 15 dhjetor 2018-ës në Tiranë, si thash, u shpallë kampioni botës në WBO World Boxing Organization për të rinë në peshën cruiser, pra kampion bote për të rinë. Daj Nicolas Leandro Arganaz, një Argentinas, me pik vendim unanim në raundin e 10, dhe titulli fundit botëror është vakant të VBC, WBC, për sëri kampion për të rinë, kampion bote për të rinë, ndeshja e fundit e tipra në 17 korik të vitit 2021. Kemë një ndërprerje teknike nga... Are you ready? Jemi gati, gati jemi. Ka një duar trokitje dhe entuziazm nga të gjithë të pranishmit. Pritet tashmë vetëm rënja e gongut. 8 raunde me 3 minuta. 3 breza mban ky djalosh. Por na ka bërë merak një vit e gjysëm. Nuk e kishim parë tashmë në ring. Është kategoria e cruiserit. Një pesh nën të rëndës. Dhe në kraun tjetër është Juri. Përmenden të gjithë titujt që ka marrë. Uldedaj! Janë përmendur 3 titujt të ti që ka marrë, pra titujt botëror, i ka thritur arbitri. Të gjojmë britja të Jurgen, 1.87 Juri, më i gjatë se kundështari. Me kostumin e zi të dy, por dalohen është më i gjatë Jurgen Uldedaj. Tashmë vetëm dalohen atje në York Hall një flamur shqiptar. Ka filluar raundi i parë. Gjithnjë në qendër të ringut Uldedaj. Kundështari ti ka një shirit mavi si vjollës, ndërsa Jurgen Uldedaj ka të mbathur atë zeza me shëndelim, me shkëllqim, pra zë qëndrën e ringut.
ndjek kundështarin duke të i vogël ringu për të janë pesha gati të rënda qet mundohet të studioj kundështarin si gjithmon mundohet mirë ka dhe një të djathë ansore përpiqet të japi Argentina si diçka Ko, ka ngaluar minuta e parë janë disa tentativa të Argentinës si të ulet të djathë dy të djathë të ti ka ngaluar qetë përsëri goditja ansore klinçi parë ndanë arbitri Deri tani një sulmi fuqishëm, mundohet të japi goditje dhe akoma nuk ka hyrë në lojë mirë, ja e majta e ti, ja e majta djathë e ti. Shonë të majta është më i gjatë, duhet japi goditje të në distancë, të përfitoj nga shtatë larsia. Akoma kemi qetësi nga e pakoditje. Ndote pati një rast tjetë i goditje nga lartë poshtë. Mbrohet mirë me parakra. I shmanget goditjes kundështarit me lëvizje. E majtë të ti. Akoma këtën tonë. Boksiri Argentinas. Gjithsesi akoma është pa hyrë në lojën e vetë. Dhe tash i pak goditje nga Juri. Ndohet përsëri. A, tash ti dyshe. A, Sala. Ishte ajo dyshe që e ndezi disi gjithshka, por e prap një majtit. Anton, edhe kam barruar kjo raundi parë. Por shumë pak për Juri Guldeden, gjithsesi në dytë rastet tregoi goditje. Duket që gjithë salla është me ja dhe flamujt të shqiptar, kuqezi, shqiponjën, një shall dhe një flamur. Flamuj shqiptar pra që gëvalvite në cepat të ndryshëm të sallës. Gjithsesi kjo e raundi parë, nuk mund të themi që ishte një raund komplet për të. Duhet të ngrej nivelin e lojës dhe luftojmë më shumë, por shpresojmë që ka 8 raunde, ka edhe 7 të tjerë për para pra. Fillon raundi i dytë. Shkon në qëndër me intensitet. A filloj, filloj. Dhe të mbrojt mirë, se kundështari sulmon gjithë një nga poshtë, mdojt tja për duke që nuk janë goditët forta, dha një të majtë të bukur. Ja e djathë. Përpi që t'japi, nërko, shurmon më shumë tashmë Argentina si, mundohet të mbërë. Aha, dy, një dy, tre goditjet pas të rëti. Tashmë ka raste. Ka edhe në dy goditje. Eshtëm i sakt tashmë. Gjithësi duhet të ulmoj më shumë për të marrë sa më shumë pik.
mbrohet mirë me parakra, lufton në të shpangët të sulmit kundështar. Dhe të sulmoj më shumë. Kam vedur vedem një minut nga roundi, pak më shumë se një minut nga roundi dytë. Është kundështari që sulmon më shumë. Ka dhënë një goditë të mirë në këtë rast. Pa edhe një tjetër. Bukur. Të shmanget mrapa dhe të sulmoj me të djathën. Ishte një sulme me i kundështarit i cili u shmang me lëvizje anash. Në ndjek tashmë juri në do të blokoj në cepin e ringut dhe një tjetër goditje. Një në kokë, ja, dhe bugur. Ky është round për të një round për të a, dyshe dyshe nga posht sulmon shumë kundështari por është i shmangur bukur në numër goditje është mund tjetë superior por është në goditet e sakta juri ka përfundua dhe kërë randu dytë. Nëse në të parin kemi shumë dyshime, me këtë të dytin është ai superior, por dhe duar trokite dhe salës. Jemi në këndin e ti, Jurgen Uldedaj. Shikoj ka ndryshuar promocionin, nuk është më në promocionin e SES Boxing, por është në një puk. Dy teknikët e ti janë me ngjyrë. Fillon raundi tret, kërkon të hyjë me njerë në luft, nuk doron dot Jurgen Uldedaj. Shikojmë në raundin e tret tashmë. E ndjek hap pas hapi. Për ti është ai që zotron mes në ringu dhe lufton më shumë. Krijon më shumë. Ka dhe një majt me nga posht lartë ti pa përkati. Karakteristike Argentina si të është që lëviz shumë. Është vështirë ta zotrosh në qepë i ikin. Tu ka rastin të sulmoj, por shikoni. Ka sulmon. A një goditje pastër e bukur. A një djathë e majtë, djathë, treshe kombinative. Bukur. Shdon, i shmanget goditje të kundështarit i cili deri tani nuk ka dhe në i goditje të fort. Të gjitha goditje dhe ti janë pritën mirë nga dorezat. Mbrohet mirë dhe jep goditje të pastra. Njëse si duhet të sulmoj më shumë. Ja, përsërije një emajt e djathë, dhe tashmë është aji që sulmon, e ka vënë kundështar, e ka blokuar, të ky është, kjo është loja, a përkati bukur, sulmon, ka raste, e ka shëmbur, a shdon, e shtyn me trup për ti kryuar apsir, e ka futur në këndin, ndohet të dali, ki duhet vazhdon të sulmin më, a ka marrë një goditje, e para goditje që ka marrë, duhet të ruhet. Gjithësësi ka dhenë 5, 6 apo 7 goditjet pasta atje në cepin e këndit. Lëviz para brapa me... Ishte një round dhe kreti pastër për të ky. Pak të në këto 2 minutat para. Dhe të vazhdoj luhe, kishkon tashme kundushtari për dorë me kërsi. Ja, 2 goditje. E para dhe e dyta edhe me fort. Au, qëpara përkati. U, kurjuri. Trim. Shumë bukur. Ja, një drejtë e djathë. E majtë e sakte. 2, 3, 4. Dërmove.
E tashme ka marrë vete, ka hyrë në lojën e tij, ka fituar besim, e kontrollon mirë ndeshjen, shpërthen herë herë, natyrisht edhe shpërtimet e gjata nuk mund të vazhdojnë gjatë sepse të krijojnë lodhje fizike. Kërkon dhe të administrojë lojën. Edhe një shpërtim tjetër duhet në këto sekonda, por ishte kundërshtari dhe ka dhënë një goditje. Gjithsesi, ky është një raund kreti pastër për të. Nëse i pari ishte i dyshim, i dyti i marr, por ky i treti ishte më i sigurt, madje me një diferencë të dukshme në numër goditjesh. E shpresojmë që do ta ngrej lojën nga raundi në raund dhe do dalim me një fitore të bukur sonte. Për ju teleshikues që na ndiqni, jemi në transmetim live. Jürgen Uldeda i Bruno Igor Hong. Një ndeshje në të cilën duket që gjithçka po shkon në favor të boksierit ton Trim Juri Uldeda. Në ndeshjen e tij të 15, e cila do të siguroj fitoren e tij të 15, nuk ka asnjë humbje, ka 3 breza, 2 tituj botëror për të ri dhe një titull international për Gjermaninë. Raundi 4. Pati diçka si rëshqitje në mes të ringut, shikojmë. Sulmon Argentinasi në këto çaste. Shikojmë. Por gjithsesi është ai që e zë mes në ringut i pari e dhe, tani nuk ka ndonjë moment shpërthys. Është një raund i cili tenton një hip dhe ka dhënë. Të shikojmë, të presim. Ndohet të i afrohet, por kundështari sulmon i pari. E, do të vazhdo të sulmin. E fut në kënd. Do të lejda, kundështon sulmon Hugo Bruno. Bruno nuk është si në raundin e 3 të ky i 4-ti. Të shikojmë, ka më iniciativ kundërshtari Argentinas. Shikoni, është ai që madje sulmon më shumë. Është një raund i cili nuk flet për Jurin, pritet më shumë nga ai. Do dhe një minut loj, duhet shpërthej, ka një goditje, ka dhe një të parën, po duhet më shumë. Shkoni se si, lëviz me ka, ka përsëri një goditje, dy. Vazhdoje sulmi Juri, vazhdoje. Një uppercut shumë bukur, një goditje tjetër e pastër e tij e mori veten. Ka rasin tash i ta godas. Po, shumë bukur dyshe. Është në tok, është në tok. Knockdown i parë dhe dhe sa duket ishte një goditje që e kapi në gjysmë ekuilibri dhe ishte knockdown i parë. Oh, mbyllet gjithçka. Mbyllet gjithçka dhe Juri fiton me knockout teknik. Mbyllet gjithçka në këtë raund të 4. Ka ndërhyrë arbitri, trajneri i tekniku i Bruno Igor Hong dhe e ka tërhequr boksierin e tij. Fitore me knockout teknik e Jürgen Uldedait. Ja dhe flamuri shqiptar nuk mund të mungojë në arenë. Një tjetër flamur dhe në krahët e Juri Uldedait. Dhe Juri shpallet të kështu fitues. Në pikërisht në momentin kur mendonim që nuk po e fitonte këtë raund, por ishte një goditje fatale që
gjuna që nuk arrim do të përsëritet, që të shikonim edhe një herë se si e ka kapur në gjysmë ekuilibri dhe e ka gjunjëzuar në tokë. Dhe Juri Ulderaj është kështu fitues I mrekullueshëm I kësaj ndeshje. Një ndeshje u duke e vështirë, pati një raund të tretë shpërthys, por në raundin e katërt mjaftoi një goditje e mrekullueshme që e rrëzoi, e gjunjëzoi boksierin Argentinas. Është mbyllur shpejt, por rëndësi ka fitore e Juri Uldedajt në këtë fitoria e 15 e tij dhe me knockout teknik në raundin e 6. Tashti vetëm rezultati. TKO. Knockout teknik pra në raundin e 6, ishte fundi raundi, në raundin e 4, pikërisht është një knockout teknik në raundin e 4 që jep fitoren Jürgen Uldedajt dhe mbyllet gjithçka bukur këtu në York Hall të Londrës. Juri u kthye në një fitore aq më shumë, një fitore me knockout I jep edhe më shumë pik në rritjen e tij si boksier. Gjithçka merr për gëzimet nga Shamrocku, është edhe ngjitur dhe promotori I ndeshjes. Shamrock Promotion, janë ngjitur të gjithë dy trajnerët dhe gjithçka mbyllet bukur këtu në York Hall në fitore e mrekullueshme e Jürgen Uldedajt. Përgëzojmë stafin fitues, përgëzojmë Jurin për këtë fitore dhe le të shpresojmë që fitore të tjera do të shpalos në të ardhmen. Natyrisht Juri për këtë vit nuk kishte klasifikim në BoxRec për arsye se ishte prej më shumë se një viti jashtë aktivitetit dhe natyrisht nëse nuk zhvillon aktivitet brenda vitit del nga rekordi. Por me këtë fitore ai është ngjitur ndjeshëm në klasifikimin e tij. Do të shikojmë në ditët e ardhshme se në çfarë pozicioni do të jetë në kategorinë e peshës së cruiser. Të nderuar televizionistë, duke menduar se pat me të vërtetë një natë të bukur boksi për ju miqë me shumë interes, unë ju përgëzoj për ndjekjen deri në fund të këtij eventi. Shpresojmë që do të takohemi përsëri në evente të tjera. Nga unë Bashkim Martiri, miru takofshi në transmetimet e tjera të sportit të boksit. Natën e mirë. Thank you.
score a footy. Are you going to score a footy? What time do you guys finish the footy? Is that when everyone leaves the ring? Yeah, basically. Why I thought that was Hasbulla for a second. The one that was just